Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefendurayım, ate madurayım, petindiyim ve faal edilkayım. Salavat edhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem edhirgayım. Prontimi i radhës nga kuj kand i yuni, ka të bëjnë me një fjallë të urtë të imamit të madh Ibn Tejmijes rahimullahu ta'ala, i cili nga të regon si rezume e kësaj që kjo fej nëse dëjmë të mbajmë, kërkon për nesh durim. Dhe kjo është e vërtet, se shpesher i riu balafaqohet kur fillon të udhëzohet dhe të kapet për fejnë me peripeci dhe vështirësi dhe në munges të durimit e len dhe e praktis dhe vazhdon me avazin e vjetër dhe me injerancët. Imam Ibn Tejmija rahimullahu ta'ala çka thotë? E tërë feja është njohje e vërtetës dhe veprim me te, kurse veprim me te kërkon durim. Është një urtësi e madhe. Dhe e para, o i ri dhe ti o i motër e nderuar e re, nëse donë tjesh besimtare, muslimane e devotshme, duhet të njohësh fenë, duhet të mësosh fenë, duhet të kesh fakte dhe argumente bi fenë. Pra feja islame nuk është fej që pranon të adhurosh Allahun me injerancë, por duhet tjesh i njohur hollësisht për mësimet dhe regullat, pasi tjesh besimtare, apo tjesh besimtar. Andaj rastisht Allahu dhu gjela në kuran thot, fa'alam, ennehu la ilaha illa Allah, thumë me stakfir li dhembik, dije se nuk ka zot që meritën adhurin veç Allahot, pasi kërko falje për mëkatet të tuja. Dhe më fillon me dituri, dhe islami fillon me dituri, jetohet me dituri dhe përfundon me dituri. Ajeti parë që ka zbrit është lexo dhe mëso, adhurimi Allahot bëhet me dituri se përndryshe bëhet i gabuar, dhe Imam Ahmedi thoshte me dituri që nga djepi i deri në varr. Dhe kështu do të është njohja e islamit. E dyta, nëse kemi dituri, por nuk veprojmë me te, çfarë dobi e kemi? Se kemi na njerëz që ndoshta i njohin mirë rregullat islame, por nuk i zbatojnë ato. Kemi musliman që njohin fejnë mirë, po se zbatojnë. Kemi jo musliman që njohin fejnë mirë, si orientalistët, po nuk e zbatojnë. Dhe për këtë shkak, dhe nëse ti din dhe nuk punon me te, nuk e dobi. Dhe për këtë shkak, islami, rruga e drejtë, siratul mustaqim, na mëson që ta njohim fejnë dhe të veprojmë si pasaj. Kjo është ajo dhe kuptimi që e thënë ulemat kur e komentojnë ajetin kuranor, ihdina siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë, siratal ladhina an'amta alehim, në rrugën e atyre që ke dhënë begati, ghayril maghdubi alehim, ajo në rrugën e atyre që ti je i hidhuruar me ta, wala dallin, e as në rrugën e atyre që janë të devijuar. Andaj rruga e drejtë që Allahu ka dhënë begati atyre që e ndjekin këtë rrugë, është rruga e diturisë dhe veprës, që bëhet bashkë edhe bëhet energji që të shtyjnë përpara. Ata në cilët është idhnu Allahu janë hebrejët, që kishin dituri por nuk veprojnë me te, të devijuarit janë krishterët që e besojnë Allahun pa dituri dhe veprojnë pa dituri. Andaj dituria kërkon vepër. Dhe thoshte Abdullah ibn Mesudi, innamal ilmu khashyatullah, dituria është kesh frikë Allahun, do mund dituria që cjellë si frit frikën për Allahut dhe veprimi si pas urnave të Allahut dhe largimi për ndalesave të ti. Dhe normalisht, kjo rrug është e vështirë, ka nevoj për durim. Nuk është një ditë e dy, një muaj e dy, një vjet e dy, por është tërë jeta. Dhe kështu që një i ri apo një e re që fillon këtë rrugë dhe i dalin përpara vështirësitë dhe peripecitë, nëse nuk është i pajisur apo nuk është e pajisur me durim, ka mundësi ta praktikojë këtë rrugë dhe të i kthehet avazit të vjetër dhe injerancës dhe me këtë ta dëmton vetveten e tij, se fundi fundit nuk mund ta dëmton as fen e as Allahun fuqi plot. Dhe për këtë shkak do thotë njohja e fesë dhe veprimi me te kërkon dituri. Nuk mund të mësosh fenë nëse s'ke dituri, të shkosh për shembull në xhumat, falish xhuman në xhamin që ka ligjërat të mirëfillt apo në ditët e javës në ligjërat javore. Nuk mund të mësosh fenë nëse s'ke durim të lexosh mbi fenë. Nuk ke durim nëse s'ke, nëse nuk mund të kesh dituri mbi fenë nëse s'ke durim të marrësh pjesë në kurse, seminare të ndryshme, të lexosh revista, gazeta, shkrime të ndryshme në internet, profile, statusin në Facebook e kështu me radhë. Dhe e dyta, nuk mund të kesh vepër të mbi nëse s'ke durim në namaz, s'ke durim në agjërim, s'ke durim në zekat, s'ke durim në haxh, s'ke durim në urdhërim të mirë, në ndalimin nga e keqja, s'ke durim në bamirësinë e prindërve, s'ke durim në thënjet e vërteta, s'ke durim në largimin nga harami kështu me radhë. Dhe andaj durimi, siç thoshte Imam Ibn Kaimi, feja është dy pjesë, një pjesë është falëndrim dhe një pjesë është durim, falëndrim për të mirat dhe durim në zbatimin e fesë dhe durim në fatkeqësitë që na ndodhin. Dhe për këtë shkak edhe kjo fjalë është përmbledhje dhe rezime e shumë urtësive të mëdha të fesë që duhet i kemi parasysh vazhdimisht nëse dojmë të jemi besimtarë të mirëfillt. Allahu na boftë të këtill. Zoti e shpëlojë. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.